Armina dhe shkëlzeni ndahen pas 7 vitesh, postimi blogere si lë të gjithë pa fjalë. Armina me vlani dhe shkëlzen Berisha janë ndarë nga njëri tjetri. Çifti i famshëm prej kohësh nuk kanë postuar foto bashk, dhe Armina me vlani të gjitha pushimet i ka realizuar në shoqërinë e miqve të saj. Bashkëngjitur fakteve më lart, Armina me vlani ka postuar disa mesazhe që flasin për zhgënjimin në dashuri. Mos dashuroni kur askënd që ju trajton si të zakonshëm, shkruan Armina në rrjetet sociale. Postimi tjetër. Ti meriton të jesh me dikë që të shikon çdo ditë të jetës sikur të ketë fituar një lotari dhe kanë gjithë botën në sytë e tyre. Është mesazhi tjetër i Arminës në profilin e saj. Pak kohë më parë ajo dha një intervistë ku shprehi se ishte e lumtur për krah Zen Berishës dhe pavarësisht se po kalonin pak kohë bashk, në fund të gushtit do të fillonin pushimet me njëri tjetrin, por duket se gjërat nuk po shkojnë mirë mes tyre.